shoqja e dy ukraineseve, të cilat humbën jetën në banesën e marrë me qira, ka dëshmuar në polici se ato kanë qenë në fest deri në orët e vona të sejtës. Festën e kanë vazhduar dhe më pas kur mbërritën orët e para të mëngjesit në banes, e cila ndodhet në zonën e Selvis. Ajo ka treguar se i gjeti pa jetë shoqet kur u zgjua nga gjumi rreth mesditës së të shtunës, njëra prej tyre në Koltuk dhe tjetra ndodhej në Dysheme. Policia deklaroi në njoftimin zyrtar se dyshohet se dy shtetasit e huaja, Antonina Kozachenko dhe Anastasia Lopukova, 25 dhe 40 vjeçe, kanë konsumuar mbi dozë ilaçesh me përmbajtje lëndësh narkotike. Xanax dhe Tramadol. Ato kishin një javë që qëndronin në këtë banesë ku kishin bërë rezervimin dhe pagesën. Nga verifikimet e policisë u zbulua se ukrainese 3 ditë më parë kanë kërkuar ilaçin Xanax në një farmaci në Tiranë, por punonjësja nuk ka pranuar. Njëra prej tyre ka kafshuar në dorë farmacistën dhe më pas janë larguar. Ajo ka bërë denoncim në polici dhe për 48 orë nuk u arrit të lokalizoheshin. Sipas burimeve të policisë ka dyshime të arsyeshme që ato ishin punonjëse seksi. Për këtë arsye do të bëhet një ekspertim i telefonave celular të tyre për të faktuar aktivitetin që kryenin në vendin tonë.